Ja akshiku është, ka 8 muaj që investigohet, është bërë një përgjim ambiental që është në spak dhe mund ta zhduki, por dikush tjetër e ka, dikush e ka dhe ai dikush më ka garantuar se një kopje e saj është në një kuti. Kanë bërë përgjim ambiental, ku është përfshirë familja kryeministrit tek akshi, 43 milion euro nëpërmjet prestanomeve. Kjo ishte deklarata e bërë mbrëm nga Arben Ahmetaj, i cili drejtoi gishtin drejt për drejt nga kryeministri Edi Rama. Ishte numri 2 i qeverisë Rama tashmë në arreti. Theksoi se ka një përgjim ambiental ku njerëz të kryeministrit janë të implikuar për një tender nga ky institucion në vlerën e 43 milion eurove. Gjithashtu edhe kompania IBS është akuzuar më herët për marrjen e tendereve të dyshimt po nga akshi. Ahmetaj foli edhe për ish-zëvendës drejtorin Daniel Shima, i shkarkuar prej muajsh nga ky institucion që drejtoi nga Mirlinda Kaçanaj. A i zbuloj se si Shima, kërcënoj pasi nuk i bindej urdrave të eprorëve. Agencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ka qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes nga mediat për tenderat e dyshimt, por mbrëmjen e djeshme Arben Ahmetaj foli me emra konkret, duke treguar se si ishim vjelur plot 43 milion euro nga ky institucion. Tashmë është spak që e ka në lupën e vetë, ku për 8 muaj shka nisur hetimet për tenderat e dhënë nga ky institucion me në krye Mirlinda Kaçanaj.